Na ke lodhur, ma harun frymë, na ke lodhur, boll, boll i denigrove, boll. Nuk është, nuk është Big Brother i të luash me shpirtin e tjetrës. Nuk m'hiqet nga mendja momenti i fundit i Eglit që i ke kap faqen. Dhe ajo të tha, unë ça kam bë në këtë shpi e kam bo për ty. Dhe kur u kthye tha kam marrë tha, sepse kam dalë tha shumë keq jashtë tha. Dhe ti tha më ke bërë të qintën këtu. Dhe ti u ngrite dhe the, Po më shkatërron, po m'ul, po më bën. Po tani pse po pse nuk po të shkatërron më, ë? Apo të duhet Egli? Të duhet Egli për të rregullu figurën që ke bërë përjashta. Me e pastru figurën, nuk pastrohet figura me Eglin. Njerëzit duhet ta pastrojnë vetë me sjelljen e vet figurën. Boll, boll Gjesti, të lutem. Ti e di. O Gjesti, Gjesti të lutem, nuk pastrohet figura kështu. Hajde zemra vogël. Mundohu të bësh gjëra të vërteta. Lëri, lëri. E i ke thënë vajzës për darkë, i ke thënë, a ka marrë malli me ardhë me fjetë me mu krevat. Ja erdi, ça u zgjidh, ça u zgjidh Gjesti, e dëgjove në prime-in dje që thash, Eglit dhe Gjestit i ka ngel vetëm të lidhen bashkë javën e fundit. Ja ku jeni, keni fjetë me një krevat. Nuk ka valixhe që të shpëton, Gjesti, asnjë valixhe nuk ta shpëton shpirtin ty, jo, jo, jo. Se të kemi dash me tërë mend dhe ta kemi hap rrugën gjithë këtu në shpi, nga i pari tek i fundit. Kemi konsideru si djalin e vogël shpisë dhe na e ke fut mas shpine. Kur kam thënë javën e fundit do lidhen, e kam thënë. Po, ke mohu fjalët e tua. Tre ditë pasi ka ardhë e kam thënë. A di çfarë tute keni? Ku ku çfarë tute keni? Do zoti e nxjerr, 20-22 mars. Ça keni kundër, që unë e Egli po kënaqem tash? Ça keni kundër shumë shumë ej shumë llafe llafe. Javën e fundit do lidhen. Kjo loje e pa. Muj me u knaq, me ja tregu ndjenjat, me i thënë fjalë të mira asaj vajzës. Tre muj ke pas. E pe, e pe ça bëri ai zotria dje në darke. E pe kush është zotni. E pe si erdhi. E falenderoj gocën për gjitha fjalët e mira që ka bo. Po ti, a ke fytyrë t'i dalësh asaj vajzës t'i thush faleminderit? Faleminderit. Po ajo vajza ka fytyrë dali ty të thotë faleminderit. Për çfarë do t'i kërkoni faleminderit? Për çfarë do t'i thoni faleminderit njëri tjetrit juve? Për çfarë? Për denigrime, për lojën e flliqët që keni bërë. Për çfarë që po përdorni njëri tjetrin? Ë, kështu përdoret. Kështu përdoret ndjenja. Kështu përdoret zemra për një lojë. Jo, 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 jo. Jo, jo. Fale veten tate. Fale veten tate. Dhe mos u bëj një Gjest që nuk je në prime, okay? Dil si ky Gjesti që je gjatë ditës këtu. Që shan, që denigron, që fyen, e mos shko nga frika në dhomë trofimi duke thënë, po po bëja hajgare, po që po luja, po këto e marrin seriozisht, normalisht e marr seriozisht, si të vish, si të vish ti mua të më thuash qitin, dhe unë mos ta marr seriozisht, jo re, jo, jo, se unë nuk kam sjell kontrafik.